Të ndalemi në aktualitetin politik në vend, si e komentoni atmosferën e skenës politike teksa vendi po shkon drejt zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare të 11 majit? E shikoj të polarizuar jashtëzakonisht, me një pozitë e cila kërkon dhe tregon projeksione të Shqipërisë madje edhe pas mandatit 4, sepse edhe projekti tyre për vitin 2030 e tregon diçka të tillë, dhe nga ana tjetër një opozitë që mëton të vinë në pushtet, po që duket ende që është e paprigatitur dhe e paetur, të përdorim një fjalë për pushtet. Dhe kjo duket të paktën nga listat që bën, nga listat e mbyllura, sepse ke listat e hapura është diçka krejt tjetër, por dhe nga mënyra e paqartë se si e kanë treguar programin e tyre. Për shembull, sot zoti Berisha disa herë kanë kapur në gabim për gjëra të cilat parashtronte. Ashtu si nga ana tjetër zoti Rama flet për projeksione shumë strategjike, shumë të mëdha, që për fatin e vet përkojnë me mandatin, me këtë mandat qeverisës, sepse Shqipëria me modalitetet e reja të Bashkimit Evropian ka mundësi që të integrohet brenda vitit 2029, dhe duket që zoti Rama do bëj çmos që të jetë në pushtet, sepse i duhet ky moment, e para për histori, po e dyta edhe të tregoj që të 4 mandatet e tij nuk janë rast i humbur për Shqipërinë, po janë, të themi, kreu i asaj që pati zhvillimi i vendit mbas vitit 90. Dhe kjo fushat me pak fjalë është gënjyse për sa i përket asaj që ne nuk i pam palët të ishin përballë njëra tjetrës, që do të thotë zoti Rama të ishte me zotin Berisha dhe të na shpalosnin vizionet e tyre përballë, ashtu si nga ana tjetër atë pjesë të kodit zgjedhor e cila nuk mundsoi të paktën që zgjedhjet të ishin pa lista të mbyllura dhe të ishte një majoritari pastër, ku individët të përballeshin me njëri tjetrin dhe të merrte fund kjo maskarada e madhe e asaj që më shumë se 1/3 e deputetëve zgjedhet nga kryetari. Si e komentoni rikthimin e përfaqësuesve të Obdatit në SPAK? A është kjo një shenjë për vijimin e mbështetjes amerikane të strukturës së posaçme, apo është thjesht një çështje rutinë burokratike? Shikoni, patjetër janë të dy elementet. Mjafton prania e autoriteteve amerikane që tregon që administrata e tyre është e dhënë për reformën tonë. Po megjithatë, reforma jo në drejtësi përtej SPAK-ut që ka sukseset e veta, po edhe zhgënjimin që po i krijon publikut me ngadalësinë e veprimeve të veta dhe GKK-ja, ka një problem për pjesën tjetër të sistemit të drejtësisë ku mira dosje janë stoqe dhe me këtë stok nënkupton që problemet e shqiptarëve me pronat, me çështje të tjera janë të bllokuara. Dhe kjo mbështetje autoritetet amerikane është më shumë për ta trimëruar SPAK-un, po edhe për të treguar në administratën e tyre që ata ndihmojnë demokracinë, sesa asgjë tjetër. Po ju e dini, peshën financiare të SPAK-ut është provuar dhe tashmë dihet që mban shteti shqiptar dhe strukturat e Bashkimit Evropian. Megjithatë, kjo prani e tyre tregon që ende Shqipëria është në fokusin e tyre dhe po them që mendoj që është një lajm i mirë. Por lajmi i mirë nuk është që ju e dini prej 2 vjetësh ne nuk kemi ambasador amerikan të akredituar në Shqipëri. Sa gjasa ka që të goditen element të politikës përpara zgjedhjeve parlamentare të 11 majit, apo SPAK do jetë vetëm i fokusuar te pjesa e krimeve zgjedhore? Është e pamundur, për arsyen e vetme që ju keni dëgjuar dhe justifikimin e SPAK-ut pak më përpara, i cili ka thënë që nuk për zotin Berisha nuk do ketë goditje para zgjedhjeve, ashtu si me politikën e tyre ka treguar SPAK-u që nuk do të ndikojnë në zgjedhje duke goditur personazhet kryesore. Dhe unë personalisht besoj që ata do mbajnë këtë profil dhe do merren më shumë me procesin zgjedhor, mënyrën se si do zhvillohet procesi, sepse me këtë do japin një atribut të mirë organit të tyre. Megjithatë, SPAK-u të ngel në kuriz ngel ajo që për 2 dosje të rëndësishme ku pritesh
realisht reagimit tyre, dosja e Durrësit dhe dosja e Dibrës, ata nuk dhanë rezultatet e pritshme nuk bën nuk bën një proces dhe ta çonin si duhet në gjithë kohë, që të tregonte realisht që ata ishin të përfshirë dhe do merreshin realisht me krimin zgjedhor. Prandaj në këtë rast, ata duan të shtojnë vetes tyre atributin që kanë kontribuar dhe në zgjedhjet, sepse një nga detyrat e Shqipërisë është që të bëjë zgjedhje të mira. Dhe po mendoj se këtu do jetë dhe angazhimi i tyre dhe asgjë më tepër. Si e gjykoni publikimin e katalogut sa i përket pasurive të konfiskuara lidhur me pasuritë konkretisht të dhëndrit të Berishës, por edhe të vilave, po themi, ose pasurive, pronave të ish bashkëshortes së Ilir Metës, Monika Kryemadhi. Dhe kur publiku gjendet përballë një situate të tillë, çfarë do thotë vetë kjo për qytetarët e varfër shqiptar, por nga ana tjetër, a ka spak dosje të tjera që mund të ketë sa i përket sekuestrimit të pasurive të paluajtshme apo dhe të luajtshme? Patjetër, po nis nga fundi, patjetër që duhet të ketë dhe normalisht nga ajo që kemi parë dhe mënyrën, modalitetet e reja si do veprojnë, duket që ata tashmë do merren edhe me pjesën pasurore. Sepse për një pjesë të individëve duket që është luks të mbash në burg pa i prekur asetet e tyre. Ndërsa për sa i përket shpalljes katalogut, po mendoj që është një nga veprimet më të mira që kanë bërë autoritetet këne, e para që publiku të shohë realisht masën e korrupsionit, po nga ana tjetër të identifikojë realisht dhe personazhet që i kanë këto dhe që shesin moral dhe që në çdo moment tregojnë që janë të pastër. Nuk e di çfarë morali ka ngel këtyre njerëzve, të cilët kanë emra tashmë në asetet e sekuestruara, për t'i treguar më publikut që ata e kanë përdorur Shqipërinë për interesat e tyre. Mendoj që është një nga aktet më të mira që është bërë dhe shpresoj jashtëzakonisht shumë që ky katalog të pasurohet më shpesh dhe mos të pasurohet një herë në vit, po të pasurohet një herë në 6 muaj, sepse do i bëj shërbimin më të madh shqiptarëve për të parë realitetet në të cilët gjenden. Të kalojmë pak në kampin opozitar, ku kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha pretendon se konsulenti i tij i fushatës elektorale Kris Lasivita do bëjë diferencën e madhe në këto zgjedhje, ajsa deklaroi që do t'ja bëj surprizë kryeministrit Rama që mund t'i bjerë me kokë tavolinës në momentin që ai do të vinë në Shqipëri. Si mendoni, Berisha po e shet thjesht për propagandë figurën e Lasivitës, apo ka në dorë, po themi, një as në mëng për të bërë diferencën në zgjedhjet e 11 majit? Shikoni, do bënte diferencë në mendimin tim në qoftë se zoti Lasivita do ishte në Shqipëri dhe do njihte realitetin shqiptar. Njëri i cili ka ardhur vetëm një herë nuk mund bëj dot diferencën, cili do qofte ai. Për arsyeën e vetme që pa njohur qerthullin shqiptar e ke shumë të vështirë jashtëzakonisht shumë të vështirë të penetrosh si duhet për të drejtuar pastaj forcën politike që ke marrë në drejtim. Po me çfarë shikoj dhe me angazhimin që po bën zoti Berisha në terren, madje një moment ka thënë që tashmë në fushat do përfshihen dhe individ të tjerë, sepse duket që fizikisht e ka të vështirë. Besoj që ndihma e zotit Civitas është thjesht nga jashtë, thjesht për të trembur kundërshtarin që ata kanë pas një përfaqësues të tyre, sesa realisht ai njeri do ndihmoj Partinë Demokratike. Në mendimin tim ai tashmë duhet ishte në Shqipëri dhe ta ndihmonte fushatën. Zoti Andoni, unë ju falenderoj që ishit në Agora News. Faleminderit. Dashur shikues, bashkë do shihemi në intervista të tjera, por mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.